Atmosfera e Shkodrës si gjithmonë është magjike, po këtë vit e kanë, më duket sikur e kanë zbukuru ma tepër, ka ma tepër njerëz, kanë ftum shumë special, cilët për çdo natë unë vi me një gjuhë edhe mezi pres që marr viti tjetër me pas se çfarë mrekullie tjetër do të bëjnë Shkodra. Gëzuar festa gjithëve. Ma shumë pëlqen si është kriju ambienti, atmosfera shumë shumë e bukur. Ju uroj tonë shqiptarëve shëndet e tana të mirat nga Zoti. Gëzuar vitin e ri për të gjithë. Gëzuar vitin e ri gjithëve. I'm from Pakistan. Yeah, it's very nice, very nice. We like it. I just come here to see Ilvana. I'm big fan. Happy New Year. Happy New Year, everybody. Shumë, shumë, shumë bukur. Një prej qytetit fjetër e të marum e së më e ashtu që i thojnë krejt i fikun, ka një, i tha 2 vjet e fundit është krejt shumë. Ne jena me shpi në Tiranë e vim këtu, me për ditë. Kolqe, janë bukura shumë, shumë bukura. Një ndryshim i papon me koncert, edhe me qenda me rregull dhe me qetësi me tëra, as një incident, as një send nga bukur, gjë bukur, shumë bukur. Gëzuar për shumë vjet tonë shqiptarëve ku do të jenë, me ana edhe jashtë fëmijët. Pranë familje tyne me çfarë i dojnë zemra. E ka shumë lëviz, shumë njerëz, na pëlqen shumë. Nga jeni ju? Paris. Të gjithë mirë për të gjithë publiku. Unë kam ardhur prej Athinet. Atmosfera e Shkodrës është shumë më e bukur se në Athinë. Kur tham shumë më e bukur, shumë më e bukur. Jam si vendi atë s'ka. Për shumë vjetë në gëzime tanë shqiptarëve, nga do që t'jenë, dhe mos për shkodrant. Atmosfera është shumë e bukur. Shumë njerëz janë jashtë, shifet kjo punë që është atmosfera e bukur. Më pëlqen që të ritë e të rejat e tanë dalin këtu edhe festojnë vitin e ri, Krishtlindjet. Një vit e mrekullueshëm për tanë Shkodrën. Ju uroj tanëve në shtëpiat e tyne mirësi, lumturi edhe marrësi në familjet e tyne. E mrekullueshme, atmosfera në Shkodër është më veçantë se në çdo qytet tjetër Shqipërisë. Jena kënaq, gati për natë ka pas koncerte, njerëzit janë tonë të lumtur, kënaqur na kanë zili tonë njerëzit për jashtë. Ju uroj gjithë shqiptarëve shëndet, pare, lumturi, tana të mirat e botës si meritojnë shqiptarët janë shumë të mirë.